Policia e Durësi në bashkëpunim me Prokurorin e Krimi për të rënda kanë finalizuar me sukses operacionin për arestimin e katër trafikantve të minave celular. Burime nga sektori trafiku dhe narkotikve në drejturin e policisë Durës bëjnë me dje se gjatë operacionin të këduar Twix janë arestuar shtetasit Febius Dauti, 31 vjeq, Dashnor Dumani, 30 vjeq, Aslan Plaku, 24 vjeq dhe Bledar Plaku, 31 vjeq. Arestimi e tyre u bë pas një punë dy mujor në bashkëpunim edhe me prokurorin për krimet të rënda. Forcet e policisë kanë sekuestruar 3 minat celular të montuara të cilat ishin gati për shqitje. Të arestuar akuzohen për veprën penale trafikimi lëndve plasë, ndërko që policia ka sekuestruar një automjet tip fjatë punto, shtatë telefonat celular, mjetet të tjera për prothimin e këtyre minave sinastro. Të njëtë atë burime konfirmojnë se poetohet edhe për personat të tjerë të përfshirë në rridin e trafiku të minave, që komandohen me celular.